Jenë shfaqur disa imazhe të reja që tregojnë në brendësi një prej burgjeve më të egra në Amerikë. Burgu i El Salvadorit u hap zyrtarisht në dy shkurt të vitit të kaluar dhe ndodhet në një lugin në qytetin Tecoluca, i cili është 84 km larg nga qyteti San Salvador. Pasi kurave janë të burgosurit më të rrezikshëm në vend, deri më tani, askush që ka hyrë i prangosur në këto objekt nuk ka parë më kur dritën e ditës. Ministri i drejtësisë së El Salvadorit, Gustavo Villatoro, më herët ka bërë të ditur se në këtë burg frikacekët terroristë do të paguajnë çmimin për krimet e tyre. Të dënuarit detyrohen të flejnë në ambiente të ngushta, secili duke marrë një shtratë i cili është vetëm një fletë metalike në një krevat marinari 4-4. Ata ushqehen me oriz, krunde, vest zira ose makarona, të cilat duhet t'i han me duar, pasi nuk mund të besohet as en plastike apo druri. Në çdo qeli, prej 100 metrash katror të burgosurit e rrezikshëm janë të detyruar të ndajnë vetëm dy tualete dhe dy lavaman. Daily Mail shkruan se kur komisioneri të drejtave të njeriut të El Salvadorit, kolumbiani Andres Guzman, vizitoi burgun famkeq, ai këmbgulej se të burgosurit janë në gjendje të mirë dhe të drejtat e tyre njerëzore po respektohen. Por grupet e të drejtave të njeriut i kanë krahasuar kushtet në burg si diçka të ngjashme me kampet e përqendrimit të përdorura nga Adolf Hitler dhe nazistët. Një raport nga grupi të drejtave të njeriut zbuloi se 174 të burgosur janë torturuar dhe vrarë në vdekje të tmerrshme të dhunshme gjatë vitit që kur presidenti Nayib Bukele nisi fushatën e tij të pamëshirshme kundër bandave. Problemi historik i krimit në El Salvador nisi si një luftë civile në vitet 1980, ndërsa refugjatët e Amerikës Latine ikën në Amerikë, bandat MS-13 dhe Barrio 18 u formuan në rrugët e Los Angelesit. Kur lufta mbaroi, ata nga El Salvador u kthyen. Me ta erdhën edhe lidhjet e tyre me bandat, rivalitetin dhe dhunën. Tani, Barrio 18 mendohet të ketë rreth 65.000 anëtar global, ndërsa MS-13 ka nga 50.000 deri në 70.000, ndërsa numri i tyre rritet, ndikimi i tyre u përhap. Për shumë vite, mijëra anëtar nga të dyja këto grupe kanë luftuar dhe kanë vdekur prokurorën e bandës më të fuqishme të Amerikës Qendrore, duke përfituar nga krime të tilla si trafiku i drogës, i seksit, shantazhi, pastrimi i parave, zhvatja dhe rrëmbimi. Me hapjen e këtij burgu, numri i vrasjeve në El Salvador, i konsideruar nga shumë si kryeqyteti i vrasjeve në botë, ra me 56.8%.